Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Datë konkrete për negociata me Bruxellin nuk ka. Këshilli i ministrave sot në Bruxell vendosi që kësaj çështje për Republikën e Maqedonisë së Veriut i rikthehet sërish në muajin tetor. Do të flasim sonte edhe për zhvillimet politike, gjithsesi të lidhura me integrimin e vendit, si dhe paralajmërimet për një sër aktivitetesh të cilat do të garantonin apo do të përmirësonin edhe funksionimin e institucioneve të vendit. Është paralajmëruar se do të ketë edhe rikonstruim të qeverisë, edhe atë deri në fund të këtij muaji. Sa janë shanset që Maqedonia të funksionojë si shtet evropian? Në këtë temë sonte do të bashkëbisedojmë me panelistët e mi të ftuar në studio. Analistin politik Ilir Luma, mirëmbrëma zoti Luma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Sefer Selimi, mirëmbrëma Sefer, mirë se erdhët. Dhe profesorin universitari Sak Sherifi, mirëmbrëma profesor. Mirë se erdhët në argument. Kam zërin pak të ngjirur, kërkojnë djes, por ja, këto temperaturat e lartë, a e bojnë vetën, por gjithsesi do të mundohem që t'jem ma e qartë në theksimin e fjalive të mia. Sefer, do doja të filloja me ju. U tha sot në Këshillin e Ministrave, pra u mor vendim që datë për Maqedoninë kësaj radhe të mos ketë as në qershor dhe as në samitin e Korrikut, dhe u paralajmërua për në tetor se do të shqyrtohet sërish vendimi për datën për Maqedoninë e Veriut. Dhe tani, sa kjo konkluz, si dhe lavdërimi në kuadër të bisedimeve në Këshillin e Ministrave, se janë bërë një sër reformash, përshëndesin marrëveshjen e Prespës, ndryshimin e emrit e tjerë e tjerë, megjithato, sa është kjo një garanci se në tetor do të kemi datë? Sepse u bë një bujë e madhe edhe nuk është me rëndësi data, por është me rëndësi fillimi i bisedimeve, tani pa u marrë data nuk mund të fillojmë bisedimet, apo? Absolutisht, tash ty duhet të qartësojmë dy gjëra. Këshilli i Evropës sot në përbërjen e ministrave të jashtëm solli konkluzione, të cilat konkluzione pastaj do duhet të vërtetohen edhe nga udhëhecit e shteteve përkatëse të Bashkimit Evropian. Dhe megjithëse ky ndryshim konkluzionesh ndoshta nuk do të pësoj as pak ndryshim, e sidomos duke pasur parasysh që shumica e pozitave janë bërë të qarta nga vendet antare. Po jo nga të gjitha. Po mendoj se tashmë qartësisht dihen cilët janë vendet të cilët kanë skepticizëm kundrejt hapjes së negociatave. Fillimisht ka të bëjë, për shembull, Holanda ka probleme me Shqiprinë këtë rast, është skeptike kundrejt kandidaturës së Shqipërisë, ndërsa Franca ka problemet e brendshme apo ka politikën e presidentit Macron i cili kërkon thellim të reformave dhe thellim të integrimit brenda Europian para se të fillohet drejt hapjes së re ose shtrirjes së re të bashkimit Europian, ndërsa rasti i Gjermanisë është rasti pengesës në procedura, ku për shkak të zgjedhjeve europiane të cilët u mbajtën në maj dhe publikimit me vonesë të raportit të bashkimit Europian për vendet kandidate, Bundestagu Gjerman nuk arriti të shqyrtoj në kohën e duhur dhe të siel vendim përkatës për hapjen e negociatave, sepse një pjesë e madhe e shteteve antare, vendimet i sielin drejt për drejt kryetarët e shteteve ose kryeministrat e atyre shteteve, ndërsa një pjesë tjetër e shteteve, si që është Holanda apo Gjermania, ato kanë edhe procedurat të brendshme shtetërore, përmes të cilave autorizojnë udhëhecit e shteteve që të japin dritë të gjelbërt në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Kjo është e parë. E dyta, natyrisht që këtu ka një shqetësim të theksuar, sidomos tek politika e brendshme, për arsye se ju dha një rëndësi tetë e madhe marrjes së datës së fillimit të negociatave nga viti i kaluar. Dhe duke pasur parasysh unë do të thëja sakrifica të qënësishme që janë bërë edhe nga shteti i Maqedonisë Veriut, por edhe nga Shqipëria, natyrisht që kjo do të rezulton me një dëshpërim nga mosmarja e qartë e datës negociatave. Nëse do t'i lexoni konkluzat të cilët u sollën dhe pikërisht konkluzat të cilët i adresohen Maqedonisë Veriut, aty thotë që
i njeh të gjitha ndryshimet, njeh të gjitha hapat e rëndësishëm të cilët janë bërë gjatë periudës së kaluar, dhe thot që çështjes do t'i kthehemi jo më vonë se deri në tetor, për të marë vendimin e duhur. Dhe në deklaratën të cilën e kishte më një herë pas përmbylljes së samitit, komisioneri Han kishte një pyetje të drejtë për drejtë nga gazetarët, ku e pyetën se çfarë ju bën juve të besoni ose të garantoni se cila është garanca që do të jepen deri në tetor, do të jepet data e fillimit të negociatave. Në përgjigjen e tij tash do ta parafrazoj, ai thotë që megjithse ka një skepticizëm të vogël, dhe këtu kryesisht i referohet paketës dhe jo Maqedonisë së Veriut, sepse pjesa më e madhe e skepticizmit tek vendet anëtare të Bashkimit Evropian për fat të keq është tek Shqipëria për shkak situatës së brendshme politike të cilën e cila është krijuar së fundmi. Thotë, un jam jashtëzakonisht i bindur që do të ketë datë për fillimin e negociatave deri në tetor, më së fundi deri në tetor. Dhe edhe sikur të ishte marrë data, do të thënë sikur të ishte caktuar data në këtë samit, ose në pas dy javësh kur është në Korikut, kur do të jetë, çështja është se negociatat fillojnë me takimin ndërshtetëror në dhjetor. Kështu që fillimi i negociatave, unë besoj që do të jetë përsëri brenda vitit, edhe pse mos ndarja e datës së saktë fatkeqësisht hap shtek për euroskepticizëm, që është do të thoja është arma më e fuqishme e grupeve të cilët ose atyre të cilët kanë interes që Maqedonia mos ecë drejt eurointegrimeve. Dhe ky është sikur ti hedhësh benzinë e euroskepticizmit dhe ta minosh me vetë dëshirë rrugën e hapërimin drejt integrimit euroatlantik të Maqedonisë. Megjithatë, zoti Han tha gjithashtu se ishin të pakta në numër shtete të cilat nuk e mbështetën propozimin e Komisionit Evropian për të shpërblyer Maqedoninë dhe Shqipërinë, pra, sipas tij është në pyetje, në pikë pyetje, apo ka të bëjë me kredibilitetin kolektiv të Unionit. Dhe tani, po pikërisht është unë kam qenë pothuajse i bindur. Maqedonia e Veriut e meriton datën. Kurse atje problemi është vetëm në Bashkimin Evropian? Ajo që është problemi është në Bashkimin Evropian. Së pari është në Bashkimin Evropian, sepse të hapësh negociatat nuk do me thënë të integrohesh në Bashkimin Evropian. Imaginoni sa vështirë është të jepet data. Tani, mos flasim pastaj kur të hapen kapitujt. Është një proces që do të zgjas, dhe është një proces i cili kërkon qasje serioze së pari nga ana e shtetit, pastaj edhe nga ana e gjithë shoqërisë tek ne. Prandaj them se kjo çështje më tepër është problemi kredibilitetit të Bashkimit Evropian, dhe do të hap shtek realisht për euroskeptikët dhe ata të cilët punojnë kundër integrimit të Bashkimit Evropian, të Maqedonisë në Bashkimin Evropian, dhe për të ndjekë këtë trajektore të cilës ju rikthyem pas 10 vjetëve në humnerën e Ballkanit me etnonacionalizmin dhe me historitë antike dhe marrëzitë tjera ku ishim futur. Zoti Luma, ju çfarë mendoni për këtë? Vetëm ta vazhdoj mendimin. Sepse i hapëm disa teza. Edhe masa e saktë është ajo që u tha deri tash në lidhje me atë, po unë do të bëj përpjekje këto dileme tash, që në rrashin e mbrëmshëm të dy shteteve, Maqedoni dhe Shqipëri, janë dilema që shfrytëzohen pa të drejtë, qoftë nga pozita, qoftë nga opozita. Domethënë jepet një rëndësi që në fakt nuk e ka atë për të qenë një shtet të azam stabil apo të funksionojë në mënyrë normale, në asnjë mënyrë nuk mvaret a do të fitojë sot datën për
integrime në Unionin Europian, apo mbas 3 muaj, apo bie fjala në fillim të vitit arshëm. Mirë po, u imponua opinioni, nga përfaqësuesit e qeverisë, opinionet e ndryshme që zhvillohen, është e vërtet, prandaj thash unë nuk e akuzoj veças pozit apo opozit, bashkërisht. Pozita bën përpjekje të lavdrohet se është bërë kështu, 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 dhe vjen në një moment që jo se, ndoshta edhe nuk e di, pa marë parasysh se mund t'jen lider të opozitës, mund t'jen udhëheqës, kryetar shteti apo kryeministra, dhe mos t'i njohin në detale proceset cilat u tha këtu. Pak më parë, se ka një procedur paka shumë tjetër fare nga jo që ne mendojmë në institucionet e Unionit Europian dhe të qeverive të shteteve që janë antare aktuale të Unionit Europian. Vetëm një shembul që është një paradoks dhe që vështërson këtë proces, duha të regoj, që ishe sot prezente dhe ishe deklaru përfaqësuesi i Kipros, palës greke që është pjesë e Unionit Europian, thot, unë do të ve veto, po që se Unioni Europian nuk ndërhyn të pengoje Turqin, mos bëje hullumtime, zdi, të gazit në ujrat afer Kipros. Që fare nuk ka të bëje me problematikën që është pjesë që i tangon bje fjala në momentin aktual Maqedonisë dhe Shqipërisë. E them këtë shembull që të vetëdijson, qofshin ata njërë institucione shtetërore, qofshin strukturat opozitare, të dinë se një shteti mund të ndihmohet hece ka përparimi të avansohet në gjitha aspektet e përparimit vetëm me përkrahje të opozitës. Dhe në asnjë mënyrë, në asnjë shtet nuk mund të lavdërohet se ka proceset janë proceset demokratike të ati shteti janë në një shkallë shumë të lartë, po që se në këtë drejtim nuk bie fjala, edhe opozita nuk trimërohet, pa marë parasysh se është opozit, po eshe se qeverit aktuale kanë bë këto gjëra, dhe verifikim se dy qeverit e shteteve, të dy shteteve, Maqedoni, Shqipëri, Komisioni Unionit Europian, kohë më parë, dha mendim pa kusht i propozoj institucioneve, tashi Komisioni Europian propozoj këshillit këshillit të ministrave të Unionit Europian se këto dy shtete janë të gatshëm të ecin të rrugtojnë drejt Unionit Europian dhe këtyre duhet tipe datë. Mandej fillon ajo që Mosta Përsëris u tha këtu, janë procedura u përment Holanda dhe Franca nga një kanë vështrim, Franca dhe Gjermania nga një kanë. Gjermania kryesisht nuk ka vërejtje në diçka ndaj këtyre dy shteteve, përveç se thot se procedurat të ne në shtetin ton janë të këtila. Dhe më duket se nuk jam i sigurt, kanë ra dakord sot në Luksemburg që në takimin e arshëm udhëheqësit e kryetarët e shteteve të hecin këtë qashtje të shqyrtojnë në takimin e arshëm tash nuk e di në cim tashmin apo në tetor, dhe kjo është mund tjetë ndoshta një qasje paka shumë ma liberale kashi momentit kur duhet të këtyre dy shteteve të ipet data për nisëm të përstartim, ashtu thuot në vokabularin e Unionit Europian, përstartim të bisedimeve për qenë antar të Unionit, antar të plot fuqishëm. Që mandej, ndoshta do bisedojmë që mos e marë të kretë minutajën të argjoj, mandej janë proceset tjera që kanë po ashtu regulativa dhe kjo nuk do të thotë se me njerë në basa saj gjdo gjo është kry, sepse këtu e kemi Serbin që ka qelë këto bisedime kohë më pa, e kemi Malin e Zi, por ende janë Serbia, madje, dy kapituj i ka mbyll, 16 i ka qelë dhe dy të hapura, bisedot, Mali i Zi diçka ma mbas qëndron, dhe kështu që janë procese që në të ardhmen duhet t'i jepet rëndësi madhe shtetet
qeverit e shteteve aktuale që janë kandidat për në këtë procedur, duhet të jenë ma vigilent, krijojnë ato trupa që pa marë parasysh se kur do bëhet caktohet data për bisedime, krijojnë trupat adekuate, komisionet adekuate për ato procedura që do t'i tangojnë mandej shteteve, takimeve bilaterale të shteteve për katëse, me përfaqësues të Unionit Evropian. Profesor, zoti Luma e përmendi që një shembull atje me Qipron që s'ka pas fare të bën me situatën momentale për cilën është diskutuar, po me gjuhën juridike thuhet se djalli fshihet edhe pas një detaj më të vogël. Dhe kjo aludon diçka që gjithmonë për Maqedoninë djalli do të fshihet diku mbas ndonjë detaj ku nuk mund të vërehet, po qoftë edhe opozita që dorën zemër karshi situatës në Shqipëri, opozita këtu nuk është që ka bërë ndonjë problem me protesta apo ndonjë diçka të madhe për të parandaruar proceset integruese përveç mos dakordimit për prokurorinë speciale për cilën do të flasim gjithsesi dhe lufta për të parandaluar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Kjo qeverisje faktikisht përpos ndryshimit me emrin me Greqinë dhe memorandumin me faktikisht me fqinin Bulgarin, ka mund edhe me disa hapa konkret shkon në luftimin e krimit të organizum kontrabandës. Gjithë shka, ato elemente që e tangun dheri sa erdhë Lidhja Social-Demokratin pushtet, dheri sa erdhë në kriminit e qeverisë të re, unë mendoj që kjo qeveri ka bo shumë pak në aspektin e mbrenshëm. Më tepër u orientu në aspektin e jashtëm me fqinjët, për të regulu mardhanjet ndërkomtare me fqinjët, se sa në raport mbrenshëm faktikisht në luftimin e krimit të organizum, pastaj problemi janë shfaqet të raporti aty ku potencion se është gjyqësori nuk është i pavarur në Maqedoni. Këtu shtrohet pyetja edhe ne si bashkëbisedus. Ka pasur vërejtje, por ka qenë raport i pakushtëzuar. I pakushtëzuar. Të duhet të pranoj. Po, i pakushtëzuar, me që lavdata ka pas në shumë aspekte. Mirë po, me gjithat, në aspektin e mbrenshëm, ka pas më tepër vendnumrim në saj të luftimit të dukurive negative që i trashigoj nga regjimi për pashë. Ne të jemi realtë. Shembu konkret të marim të kjo rast e kemi ish ministrën e punëve të brendshme që u liru prej dy akt akuzave. Do thot, shtrohet pyetja, ka pas krim të organizum këtu, ka pas manipulim zgjedhjeve për plot 10 vite rishtazi që janë bajt 2-3 par zgjedhje, apo nuk ka pas. Mendoj që më te për tash do të fokusohemi mbrenda të regulohen këto, me mund reformat e mbrenshme të bëhen në gjyqësor, në gjitha rafshet për të pas në shtator apo në tetor kur do të mbahet samiti i jashtëm faktikisht, edhe pse veç janë paraqit dilemat shumëta nëse edhe në Greqi fiton opozita greke atje pritet ndoshta ndonjë farë ngërçi në raport Maqedoni-Greqi që nuk i ban der samitit të arshëm për Maqedoninë e Veriut që të merë datë rekomanduse për më të tje për bisedime. Mendoj që Mitsotakis ishte i qartë se nuk do tjetë penges për filimin e negociatave, sepse edhe me marveshjen e Prespës, dhe ajë deklaroj që do të mbështes marveshjen e Prespës, do të tja vështërsoj natyrisht punën Maqedonisë gjatë rrugëtimit në NATO, natyrisht duke u lidhur për atyre detajeve të vogla në marveshjen e Prespës për të riparuar gjoja dëmet të cilet janë bërë Greqisë me marveshjen e Prespës, mirë po këto duhet kuptohen më tepër si deklarata për konsum të brendshëm në Greqi dhe për loja politike të cilët. Atëre çfarë duan zgjedhje nëse Mitsotakis pranon me një farë mënyre i hep dritë jeshile marveshjes Prespës dhe nuk do t'a pengon Maqedoninë në rrugën e saj integruese? Mendoj që është e qartë, veç kjo dilemë është e hekur, është hek kjo dilemë, se nuk do t'a blokoj Maqedoninë në fillimin e negociatave. Por, thot, mendoj ishte deklarat publike e ti, thot që do të bëjt shmos që gjatë procesit e negociatave, sepse për të mbyllur gjdo kapitull, ju duhet të keni në mënyrë unanime, do me thëna jo të pranohet edhe prej gjithë shteteve antare, që të mund të mbyllë një kapitull për të cilën negocioni. Prandaj aty do t'jenë disa vështirësi, por unë nuk besoj
se do t'jenë aq të mëdha për të mos mundur për të pra, të kalonë. Kjo diskrepancë, tre mujore, cilat janë ato efektet negative, pritshmërit negative cilat priten nga fqinjët tanë, për shembul, situata në Shqipëri, nëse shkon Macedonia dhe Shqipëria si pako, po, sepse edhe sot, Ministri Jashtëm Hungares është pyetur se a do të ketë vendimet të ndara për Shqipërinë dhe Macedoninë e Veriut në muajin tetor, nuk ka thënë se nuk është biseduar, madje nuk është diskutuar absolutikisht në lidhur me ato që duhet të ndahet ky vendim, po do të jenë në pako. Nëse u lejoni lidhje me këtë cilat mund të jenë efektet negative. Kjo dilemë. Sa mund të përmirësohet këtë situatë? Pati një deklaratë jo të qelluar edhe vetë presidenti i Republikës Maqedonisë lidhje me këtë aludonte në ndarjen e Maqedonisë nga Shqipëria kështu me radhë, kjo dilemë. Sot në Luksemburg umbyll. Pra, definitivisht umbyll, do të shkohet në pako. Pa. Me vërejtjet, me vërejtjet për cilëse veç a veç për shtetet që kanë mangësi në procedurat e tyre drejt eliminimit të tyre mangësive. Kjo është, do më thanë, tash për tash si zhvillohen punët. Mirë po, me që duhet pritet 30 qershorit në Shqipëri, deri atëherë çka mund ndodhe nga ana e opozitës në Shqipëri, nuk e dim. Vlerësohen veç a veç, apo individualisht, pavarësisht që jemi në pako. Ato janë individualisht, por kur shihen se komisione, do me than, vëzhguësit i kanë para informatat që fitojnë nga përfaqësuesit e qeverive për kace, dhe ata e shohin cilat gjërat janë prej vjetë, për shembul, kur kanë qenë të propozuara se këto gjëra duhet bëhen nga qeveri tuaja, dhe në qershor u vlerësua, ato e thamë këto, mos të përsëritemi, u vlerësua pa vërejtje. Do më thanë, nuk, deri tash ka pas edhe vërejtje dhe këmëra, tash i shkohet pa vërejtje. Ishe dilema me apo pa Shqipërinë, sot u mbyllë edhe ajo dilemë, them, u mbyllë tash për tash, shka mundodhe në Shqipërinë në relacion opozit, ende nuk e dim, por dëshohim, qeshori është shumë shpet, ka 30 qeshori, kështë që në këtë drejtim, do më thanë, mos kemi dilem në lidhje me këtë urnose. Të lidhem të kjo e njëta, sot unë bjull për të hapë në shtator, dëri në fund të tetorit, dhe fatkecisht, unë mendoj që vendimi do tjetë shumë i vështirë për Shqipërinë, përshka këtë problemeve të cilat bëhen brenda për brenda Shqipëris, dhe vlerësimi po që është individual në aspektin e shteteve të cilat janë kandidate për antare, dhe praktika, do më thëmë praktika e bashkimit e Europian ka qenë që vendet të shkojnë si pako regionale, do më thëmë janë kanë qenë lidhjet Rumani, Bulgari, lidhjet e vendeve të Baltikut lartë, do me thënë është insistuar të shkohet në aspekt regional, do me thënë integrim regional për arsye të kuptueshme për shkak se Europa donë zgjerimin e saj të mbrenda për mbrenda vetës më sket edhe kufi, të ketë mundësi që të ketë integrim më të lehtë edhe më të mirë brenda për brenda regioneve dhe për njëmi arsye tjera. Mirë po kjo nuk do të thotë që në gjitha rastet do t'jetë kështu. Dhe për shembull, t'i kthehemi edhe vendimit për antarësimin e Shqipërisë në NATO në 2008. Thënë, atëherë ishte si pako e antarësimit Kroacia, Shqipëria dhe Maqedonia. Në këtë rast, Maqedonia nuk arriti për shkak të vetës të Greqisë nuk arriti të bëhet antare e NATO-s. Dhe unë kam frikë që kësaj radhe Greqia e Shqipërisë dhe tjetë Holanda. Përshkak se me atë shtetë kanë realisht probleme të drejtë, kanë probleme më të theksuara në aspekt të relacionit dhe mosbesimit të math. Pëthuaj se është e qartë, sepse fatkecisht u votua atje veç me një rezolutë e cila blokon qeverinë holandeze për t'i dhënë dritë qeshile fillimit të negociatat. Shpresojmë se kjo do të ndryshoj deri në qeshor, por si shifet Shqipëria po hynë edhe drejt një krizë dhe më të thellë, destabilizimi më të madh tash përplasjeve ju fut në vend që
luaj rolin e ndërmjetësusit, edhe presidenti u bë palë, dhe në mënyrë aktive mori anë, dhe tani une nuk di se çfarë mund të pres realisht fatkeqësisht për Shqipërinë. Realisht edhe sot situata më tepër është komplikuar në shumë qytete në Shqipëri, edhe se data 30 qershorit, fatkeqësisht e them kështu, nuk janë sinjalet e mira, kështu që faktikisht prolongim i pa fund i këtij procesi për antarësim të Shqipërisë në bashkimin evropian. Derisa jemi këtu për shkak se edhe vet presidenti ka mund një rol pak më kyç me lutje. Mi ul të dipalt, edhe të paktën presidenti me anullu datën e zgjedhjeve, edhe me caktu një datë le të jetë mesi tetorit ose i nëntorit. Po, krejtësisht situatë tjetër nuk i ban nder situatës në Ballkan, se reflektimi vjen edhe faktikisht edhe në procesin e antarësimit të Maqedonisë. Për qenë real në këto vlerësime, megjithatë duhet të jemi njohës të mirë të proceseve atje brenda Shqipërisë, por aq sa kemi mundësi na nga jashtë të ndjekim këto, unë kam një mendim timin, e kam thënë disa herë në opinion, këtë kjo mvaret për 30 qershorit, po qëse qeveria aktuale arrin pavarësi dhe zgjedhjet e 30 qershorit këmbgulës janë këtë aspekt për faqësuesit e qeverisë aktuale Shqipërisë në këtë drejtim, dhe po qëse këto zgjedhje nga faktorin ndërkombëtar dhe vëzhguesit pranohet, Shqipëria faktikisht e ka kalu krizën, sepse në Shqipëri ka fillu që shumë pak vetë, ose s'kan informata, ose nuk duan të pranojnë, ka fillu një proces shumë i vështir i diferencimit, atë të them, për mes procesit të vetingut të gjyqësorit në Shqipëri. Edhe reformat në Shqipëri në gjyqësor janë shumë radikale, pra ndaj kanë edhe vështërsi. Pra ndaj edhe, si mbas mendimit tim, opozita e shef vitin atje të ma vonë të akuzuar, edhe i banë këto probleme. Pra ndaj, ta përmbylli këtë për opinionin tonë, them, nuk i njofim shumë dhe në detalja, aqë se pak u flasë për veti, aqë sa e njohë këtë proces në Shqipëri, arriti 30 qershori dilet të themja shumë me fjallorin popullor faqe barë, Shqipëria të i kaloj krizën. Nëse ndodhë dhe kundër të zoti Luma, atëre... E atëre, atëre do tjetë shumë vështirë, ato reperkusione më ndej kanë probleme edhe në shqipë, reflektojnë. Nuk besoj që 30 qershorit do tjetë dit e zgjedhjeve, më tepër do tjetë dit e turbulencave, se sa nuk mund faktorin dhe kontar ti një zgjedhje një anshme vetëm një subjekti politik që del. Ka përkrahje shumë fort të faktorin dhe kontar. 2 derin në 3 subjekte veç mbrëm janë shkput nga rilindja e Zotit Edi Rama. Gradualisht është duke u papur. Me ditë që e bëm opozita në Shqipëri është pa precedent dhe pa pranueshme, se ju krijoni një precedent në demokraci që unë sa erë të humbi, t'i lej mandatet dhe filloj shka të zgjedhje krizë institucionale. Aty është gabimi i opozitës, edhe prandaj qeveria realit, qeveria aktuale ka një farë mbështetje ndërkombëtare në aspektin e organizimit të zgjedhjeve dhe të vazhdimit të politikë bërjes edhe për skajet të asaj që opozitën e ke në shesh. Mirë po unë duhet të ambil me diçka shumë dvogët. Do desha pak edhe për këto mos marveshjet me Bulgarin, kove të fundit, me punime në komisionet. Tek Shqipëria, për mos harem edhe tek Kosova. Sepse sot vërejtjet matë mëdhaja ishin të drejtuara drejt Kosovës dhe problemeve realit cilët i ka Kosovë. Ne kemi arritur, jemi në një, do të thoja, në një moment vendimtar që realisht duhet mendohet se si do të vazhdohet më të tjeme politikë bëri. Unë, për fatë keq, ndjem keq në momentin kur lëshoj lajmet dhe shof Shqiprin, shof Kosovën dhe shof qërë ndodhen me politikën e këtyre dy shtetëve. Për skajtë asaj që ne si Shqiptarë, për shëmull në Maqedoni, kemi pasur probleme të një natyre komplet tjetër, kjo është e pa falshme për atë qërë i bëjnë shtetit të vetë dhe popullit të vetë këto politikanë me këtë politikë dhe me këtë qasje që e kanë ndaj shtetëve të cilët i utheqë. Është e turpshme dhe pa falshme dhe unë shpresoj që
kjo do të përfundoj me një klastere politike e cila do të mund sjellë progres. Do të reflektojmë, po me rëndësi është që vendimet e caktuara miren në kohë të caktuar dhe mos të humbet shansi i një viti integrues që thuhet se është ky, sidomos për vendet e Ballkanit. Që integrimi është një arsye shumë e mirë për të bërë reforma në një shtet dhe për të pasur një motivim. Mirë, por realisht reformat bëhen për qytetarët e atij vendi dhe tendenca është ose arsyetimi pse ne duam të bëhemi pjesë e bashkimit evropian është për të rritur mirëqenien e qytetarëve të atyre shteteve të cilët janë brenda. Të ndryshojmë edhe pak mentalitetin e të menduarit dhe të funksionimin thjesht. Profesori pak më parë ceku edhe problemin që tani kohëve të fundit u shfaq me komisionet e cilët po punojnë në Bullgari lidhur me disa data historike dhe sa mund kjo të jetë edhe një mollë sherri që Bullgaria thjesht të jetë një Greqi e ardhshme bllokuese e integrimeve të Maqedonisë së Veriut. Zoti Luma? Unë mendoj se në këtë aspekt kontesti me Bullgarinë është eliminuar me marrëveshjen. Këto mos marrëveshje tashi që janë që kanë radhë dakord për mes komisioneve të zhvillohen procese ku do të shohin datat përbashkëta, personalitetet përbashkëta që janë angazhuar gjatë historisë për një çështje, për një kauz bulgare apo makedonase apo bulgaro makedone shumë radh, apo personalitete dhe ngjarje që veçohen nga tërësia e përbashkët e angazhimeve shumë radh, janë komisione që i zhvillojnë këto debate. Përmendet Goce Delçevi si kontestus, bulgarët thonë është bulgar, makedonë thonë jo është makedon, ka shok intelektual makedon që relativizojnë këtë qashtje dhe dunë të rikthen të tashmes dhe jo të kaluarës, po përndryshe Goce Delçevi nëse miret ashtu nga ka kjo hapsin tash si është geopolitike, ka linë trojet aktuale greke këshumerat, po si do që tjetë janë qështje që për cilat do miren vesh gjithësësi, do bëhot, do të ketë po ashtu, them, opozita që do të jetë aktuale, do të kritikoje pozitën, mandej pozita nëse rikthehet bëhot opozit këshumerat, dhe janë gjëna në demokraci që janë të njohura dhe në ambjentet balkanike ka edhe një primitivizm, një ruralitet, kisha për të thanë në këto relacione, për shembol, unë jam ky, ti si aj, e këshu me ratë, gjithni thiremi në një të kaluar që është haru. Dhe në këtë drejtim, unë mendoj se Bulgaria në asë një moment në këtë rrugtim të Maqedonisë drejt Unionit Europian, apo të institucioneve cili do qofshin tjera në suazat të Unionit Europian, nuk do tjetë penges. Ata do të mbajnë, po edhe me këtë kontest ata s'kanë qenë penges. Ishe penges Greqia në lidhe me emnin, por me që e kaluam atë tempo përsëri ndërlidhet, përfaqësues të Unionit Europian, qysh atëre, nga këto komisioner, thoshte, kur bëheshin analizat e avancimeve të strukturave demokratike të shteteve përkatëse, konkretisht për Maqedoninë, gjithnjë thuaj, po, emri është me rëndësi, po ka diçka që është më me rëndësi se emri, a gjithsesi duhet të zgjidhni atë problem për të qenë pjesë e Unionit Europian, dhe ajo është statusi i prokurorisë speciale publike. Kështu që ky status ende opozita maqedonase e mban penk qeverin aktuale me mos qëndrimin e vetë konstruktiv karshi problemit sepse edhe kjo opozit aktuale e Maqedonis veten e shetë rezikuar sepse përfaqësues të kësaj opozite dhe ish udheqës të opozitës tani veç janë të dënuar dhe janë narati. Kështu që gjithsesi këtu opozita maqedonase u tha këtu nuk e bën atë që e bën opozita shqiptare, opozita maqedonase nuk e bën se ka forcën e vetën në parlament, cilin nuk e ka, se edhe opozita shqiptare po të kishë pas forcë parlament, nuk e ta bën të atë që e bën e dhe bën e një gabim shumë të madhë, që i dogji mandatit. Nuk dol nga parlamentit të ruje statusin e deputetit, po ai faktikish
i dorëzoj mandatet që në aspektin kushtetutar, kushtetuta aktuale e Shqipërisë parashet si që është në Maqedoni, ai që ik vjen tjetëri në listë. Kështu që ky problem nuk është problem atje, vetëm bëhet nga ana e opozitës. Të rikthehemi në problemin e Maqedonisë. Në këtë drejtim edhe Greqia, edhe opozita greke, ma nuk do të bëje, nuk mendoj se dokumentet që kanë vlera ndërkombëtare, do të thënë dokumenti i Prespës, përsëri do rikthehen, do të bëj një krahasim se ka mbodhi disa herë në këto debatet, me dokumentin e Ohrit, ka vlerë ndërkombëtare. Në mbikëqyrjen e kombeve të bashkuara, kështu me radhë. Kështu që dokumentet ndërkombëtare kanë vazhdimsi. Duhet bën revolucione të hatashme, ndrohen sisteme, ndrohen gjëra që nuk të cilin ngjan asë në form, asë që mendon, asë që mund të dhe asë Greqia, asë Maqedonia. Prandaj, proceset e integrimeve euroatlantike të Maqedonisë, do të lam Shqipërinë më një anë, Maqedonisë varet tashi prej vetë angazhimeve të qeverive aktuale. Cila do qoftë qeveri që do vje, do të trashigoje atë që ka dhanë si garancë qeveria e përpashme, se këto gjëra do t'i kryen në mënyrë të regullt, mënyrë demokratike, sepse një administrat, ta marim si shembul, një administrat që funksionon sistemi administratës në Unionin Europian, shumë dalon nga administrata aktuale e Maqedonisë. Dhe pa bërë reforma rënjësore që Maqedonia ka ra dakord, pra ndë edhe merë atë dritën e gjelbërt nga Komisioni Europian, sepse është dakordu se do të bëjë reforma rënjësore edhe në administratë që do të jetë kompatibile me administratën e Unionit Europian. Sepse s'mund, apo sistemi tatimor, apo financat, apo janë kapituj të tërë për cilat inshallah shumë shpejt do ulem edhe do bisedojmë mbasi ta marrë Maqedonia këtë dritë jeshile. Ku duhet fokusohet tani qeveria, sidomos deri në tetor për shembull, derisa ta bindë Europën se është me vërtet gatshme për të marrë dalë. Po ato që tash, a jeni i sigurt që si vjet do fillojnë bisedimet me Bashkimin Evropian? Unë jam skeptik që këtë vit do të fillojnë bisedimet me Bashkimin Evropian për shkak problemeve të mbrenshme, sikur që është prokuroria speciale. Ku duhet si pas jush të fokusohet qeveria në këto momente? Qeveria në këto momente duhet në Maqedoni një herë për gjithmonë. Duhet u bëhet me dje dhe gjeneratave që vinë në politikë se krimi organizum ndëshkoft. Këtu edhe njerë po e potencoj. Ato e tha inderumi Zoti Ilir, tha disa janë në burg këto opozitës, unë nuk di që dikush është në burg për opozitës. Kryeministri, ishtë kryeministri... Të dënuar janë, thashtë janë narati. Janë të dënuar... A ju keni drejt këtë që e thoni, po shumë se vërtet kjo. Kryeministri, pas një therë në kom, shkoj në Hungari. Cili zyrtar i lartë, i cili ishte i implikum në gjatë proceset dhe zgjedhore, gjatë shumë ngjarjeve, dukurive, negative që ndodhen në 10 vitet e kalumet kësaj qeverise, kush e mur dënimin e meritum në Maqedoninë e Veriut. Në janë proces gjyqësor. Janë lënë të hapura, janë procese gjyqësore, të cilat... Kjo e vjen pengëmarje, janë ato 8 deputet të vëmëros që du t'i te kalojnë disa ligje në parlament, do thot vend numrim. Asgjë konkrete, nga këndvështrimim, asgjë konkrete është, pastaj du të konkretizon që para zyrtarëve të Bashkimit Evropian me rezultate konkrete. Unë nuk mund të jem skeptik që s'ka rezultate për këtë afat kohor 2 vjet e gjysh. Ka rezultate. Ka mund edhe me hapa shumë të shpejtuar, mbrenda për mbrenda, që ata lënë proceseve gjyqësore të marrin epilogën përfundimtar. Çdo proces gjyqësor këtu ka marr atë formën e prolongimit. Asnjë dënim nuk u ekzekutu, as kush nuk shkoj në... A mendoni se po ashtë përsohet beteja me korupcionin, kërshi qeverisë të kaluar, për shembol? A luftohet, mi aftu shumë? Nuk luftohet, në tjemi rartë. Po jam bërë hapat pakten? Jam bërë pakten hapat konkret, mirë po nuk kemi ndo një dënim për një zyrtarë të naltë. Dënime kemi, mos temi që s'kemi. Kemi, mirë po, epilog të tërsishëm nuk kemi.
për këta dy vite e gjysë të qeverisës. Epilog konkret që flitët rasin në Kroaci shumë zyrtar, për posë e ish kryeministit Ivo Sanader që u dënu në edhe 10 zyrtar tjerë, për posë Sanaderit. Këtu nuk kemi diçka konkretë. Ndërlidhem vetëm parë. Unë dekordohem, 4 janë fushat cilët edhe janë të piketuar edhe nga Komisioni Europian. Është lufta kundër korupcionit, shtetit së drejtës, administrata publike dhe reformat në sigurimin në Agencionin për Siguri Kombëtare, tani që do të ndërtohet. Këto janë 4 fushat me të cilët Maqedonia vazhdon ende të ketë probleme. Mirë po, një pjesë e reformave në aspektin legislativ janë kryer. Janë votuar, tash fillon është çështja e implementimit. Dhe aty kthehemi prapë tek shteti së drejtës, implementimi dhe zbatimi i këtyre ligjeve në praktik. Aspekti i ndryshimeve në Agjencionin për Siguri, do të thonë që ishte DBK-ja, Drejtoria për Zbulim dhe Kundër Zbulim faktikisht, po shëndrohet, do të thonë ne kemi funksionalizimin e qendrës operative, e cila do të ndam faktikisht tërhek ose do tjetë ajo ndërmjetësues janë për... Po, do tjetë ka një sër, po, janë bërë një sër ndryshimesh sistemore brenda për brenda Maqedonisë, të cilat janë të notuara në raportin e Komisionit Europian, sepse nuk ishte se si ndryshet ja për rekomandim, vetëm për arsye të ndryrimit të emrit nuk do të kishte mundër Maqedonia të merë rekomandim të pasër për fillimin e negociatave. Por janë evidente problemet të cilat i ka Maqedonia edhe në gjithësor, sepse ne fatmirësisht dhe fatkeqësisht, kur them fatmirësisht, them për atë se u vërtetuam se si janë zgjedhur gjykatësit dhe prokurorët në përmjet ndërhyrjeve të drejtë për drejtës nga politika në gjithësor, dhe fatkeqësisht sepse ajo po dëshmon se ne nuk kemi një drejtësi e cila funksionon dhe rrëdhimisht kemi humbje të besimit tek gjithësori që për një shtetë demokratik është problematike, sepse në demokraci besimi lidhet për institucionit, jo për personit. Ne duhet tentojmë drejt ndërtimit të institucioneve të shëndosha funksionale dhe jënë drejt ngritjes kulteve individuale të politikanëve. Dhe po, pajtojmë, dhe më thënë, korupcioni është problemi kryesor me të cilën ne përbalemi dhe do të vazhdojmë përbalemi dheri në të ardhmen. Mirë po, korupcioni nuk luftohet vetëm prej institucioneve, por luftohet edhe nga vetë qytetarë. Pasot, kishte një, më falin Zoti Luma, kishte një reagime dhe nga zyra e bashkimit e Europian këtu në Maqedoni, në Shkup, që korupcioni vazhdon, ma dje edhe në këtë përbërje qeveritare, në dhonë ka elemente korruptive. Nuk mund të ketë në glasë më rëndshë. E vërtet është. Vetëm ti qartësojmë njësa gjëra. Ata që i thazët e Isaku, është masë e vërtet. Në të këtë këto probleme dalin, në më të i tangojnë një procesi pas konstituimit të prokurorisë speciale publike. Që në fakt atëhere, si duket negociatorove që ishin në biset, edhe të ndërkomtarve, nuk ose spatën fuqi, ose zditën krahas prokurorisë speciale të kene edhe gjyqësorë speciale. Dhe gjitha proceset, proceduidmet, edhe gjërat që i zhvilloheshin dhe ofroheshin gjyqësorit, hudheshin, sepse gjyqësori ishe nën kontrolin. Edhe mbasi e undru qeveria, sot e kësaj dite pjesa dërbullse gjyqatsve. Këshillit gjyqësorve kështë e sot... Kanë tash e kanë vu në rendite palqeskin si kështë. E lëndove të akmisit. Do me thanë, është mase vërtet, pikrish këto e në të gjyra që tash e bëjnë endet pasigurët Maqedoninë në këtë rukëtim. Dhe deklarata, po ashtu thirem në deklaratën e Zotit Han, komisionerit, i cili thot në brenda këtyre 3 mujve apo 4 mujve duhet kemi afer qeverive. Veprojmë dhe të punojmë me qeverit aktuale për ti te i kalu disa probleme që janë evidentu nga vërejtjet që janë dhanë nga takimi sot. Dhe jemi këtu, do që e thoni këto. Dhe profesorit të sot, edhe nuk duhet harojmë se jo më larkë se 2 vite ne ishim shtet i kapur. I kapur, po, mas e vërtet. Të theksuar në raportin e Komisionit Europian që është ndoshta është precedent që në atë form të përdoret në terminologi. Dhe me thonë, dheri para 2 viteve, Maqedonia ishte shtet i kapur.
Më thënë, ishte, edhe ne e dim se si kemi jetuar në ato 10 vite. Dhe, natyrisht që një pjesë e madhe e këtyre problemeve janë trashëgëmi nga periudha e kaluar, që nuk do në thote se duhet tjetë arsyetim për qeverinë aktuale për të mos i zgjedhur, ose për t'i përsëritur me arsyetimin se edhe ato më pare kanë bërë. Po, sigurisht, sepse ato kur dolën dhe ofruan para qytetarëve për të kërkuar votën, garantuan se do t'i realizojnë. Ishte shteti i parë prej 2005-ës si aplikante për asociim. Saktë. Edhe pikrisht kjo që ishte qeveri e bëni e riktheu procesin edhe, edhe statusi i shtetit kandidat special për Maqedoninë në 2005 nëse mos gabon. Për herë të parë 2005 aty afër. Për herë të parë përdoret si term statusi i vendit kandidat në 2004-5. Do desha në këtë drejtim të ndërlidhem ato që e ceku pak më parë zoti Luma, që do duhet fokusohet qeveria në punën e prokurorisë speciale, zgjidhjen e fatit të saj, reforma në administratë, gjyqësorin, dhe shumë në shëndetësi, shumë palirin e medjave, etjere. Me gjitha to, kryeministri ka paralajmëruar dhe rikonstruimin e qeverisë. Dhe kjo, në një farë mënyrë, është një moment kur kërkon derisa të ndërrohen kuadrot, të zëvendësohen me kuadrot të ri, fillimisht drejtorët, të cilët nuk është që kryejnë punë të vogël, sepse ndikojnë shumë në vendimarje, në funksionimin e shumë institucioneve në vend, madje zëvendës ministra, tetë ministra, do të bëhet një lloj rikonstruimi i qeverisë. Tani, këto tre muaj, rikonstruim, aktivitetet të shumta në funksionimin e institucioneve për të siguruar Evropën se jemi drejt rrugës integruese në mënyrë, do më dhani përmbushim ato kërkesat sa ka kapacitet kjo qeveri për të shkuar, do më dhani për të mbajtur të gjitha këto mbisupe. Këto janë të gjitha angazhime. Të përballet me problemet e skaluarës, të zgjidhi dhe problemet e tashmes. Fillimisht, tre muaj janë shumë pak. Sa mbyll syt, hap syt, shkuan tre muaj. Vera tash. Mirë po, kryeministri, zoti Zev, ishte i mendimit të shkohet në zgjedhjet parakoshme, apo ra, jo, ra, jo, opcioni i zgjedhjet parakoshme, ra. Po, në tani po flasim për rikonstruimin e qeverisë. I deklaratu më thash fatë keqe ati po, e përshpejtuar. Para konventës... E ishte edhe pak ploj nervësh ishte me bashkimin Europian. Para se të mbaj... Mardisje për bashkimin Europian. Si ishte në regull. Nuk ishte në regull, nuk ishte në atë form të... Nuk ishte në regull, jo njëherë, po 2-3 herë. E pat... E morën fjallën në disa rrë. E pat potencu. Tash shtrot, merita shtrot, pytja, a është ristrukturim i qeverisë apo riciklim? Në që kuptim riciklim? Riciklim. Ndrim të pozicioneve. Rokada. Ndryshe i thojnë rotacion. Po, rotacion. Rotacion. Shtrohet pyetja, dikujt i mirët një ministri, i njëti njerë, i njëti person që ka ushtru 2 vite e gjysë ekzekutiv, tash do të shkojmë, ne jemi këtu para mediumet, do të shkojmë, rasti konkret, flitët tash ne derisa të... sa të ipen emrat dhe mbiemrat e zyrtarve cilët do tjenë më të tjenë në ekzekutiv, shtrohet pyetja, ke pas zotin Sadullo Duraku, minister të ambientit jetësor, planifikimit të ambientit jetësor, ekologi. Tash, nga ty shkon në ministrin e re, e cila... Në të reguloj sistemin e tjesh. E shtrohet pyetja që dulë, që umbylla jo korniza marvesha për implementimin e ore që ishë sekretariati për implementimin marveshësorit, u shëndru në Ministria e Punës dhe Politikës, themi kështu, kushtimisht, më tepër do të ketë rolin për komunitetet, se sa vetë mënyrë eksplicitet do të ketë vetëm trajtes të njanshme. Disa që kanë ushtru pozicion, ministra do të kalojnë drejtora. Disa që kanë qenë ministra, do i kthehen partis om, sekretar politik, sekretar i përgjithshëm, sekretar organizativ. Këtu, duke i pa mendimi im, duke i pa rezultatet si subjekt politik, lëse dhe moja edhe zoti Zev, më te përshkon në përforcimin e subjektit politik, se sa në qështje të ekzekutivit. Kjo është këndvështrimi.
sipas jush, sipas ky rikonstruim është kozmetik dhe nuk ka thelpsore asgjë. Asgjë thelpsore nuk ka, se nuk kemi figura tre. Sepse nuk mund të prejudikojmë tani se kush kudo cilin post do e merr, sepse ende nuk kemi të dhëna konkrete. Risi mund të jetë kjo. Mund të përflitet në pozulare, po. Një risi është ato që e potencua merët, sekretariati për implementimin e marrëveshjes kornistorit, shëndrohet një ministri për sistem politik. Për sistem politik. Është krijuar, çka ka ngon ministri? Çka ka risi nëse unë nuk kam lexuar se nuk e kam dëgjuar ndonjë risi tjetër? Çfarë sipas jush duhet të ndryshoj? A është me rëndësi personi i cili mban postin e një ministri apo është me rëndësi mënyra, strategjia e veprimit? Mënyra dhe strategjia e veprimit e institucionit me po mënyrën. Ka mekanizma në këtë shtet që e rregullojnë këtë pjesë. Mënyra. Sepse ndodh që ndoshta edhe personat caktuar nuk kanë faj, por në mungesë të një strategjie të përgjithshme shtetërore dhe nuk ka rezultate konkrete. Ndoshta mjete, ndoshta ku ta di unë. Ja. Merita, njeriu un pyes, vetëm pyes, prandaj. Duhet ta din vetë vetën, a është jaftë prej një ministrie të shkon në një ministri tjetër. Sa kohë do të adaptohet një ministrinë e politikës, ministrinë për sistem politik? Nga ministria e ekologjisë. A është vetëm ndrim pozicionesh, ose prej drejtorit ka qenë edhe shkon zavends minister, apo minister tash, shtrohet pyetja çka? Shtrohet pyetja, pastaj është 90 ditë që ja fati. Cilat reforma do t'i bëjmë këta brenda këtyre 90 dite, kur ka qenë drejtor që 2 vite e gjysë, që 3, ose dikush ka qenë edhe në përbërin e vëmëros minister, edhe e vazhdon trendin tash, vazhdimisht edhe me bashkjeverisën e LSDM-së. Flasë për spektrin shqiptar. Spektri shqiptar, faktikisht, në ekzekutiv, pavarësisht këta partit politike, du t'a kenë një koordinim me zveti. Nuk janë vetëm punët që në tangojnë këtë që e tha zotriu më herët, data apo ftesa për bisedime me bashkime. Hajde t'i regulojmë pak punë mrendane. T'jemi shembul për rajonin, t'i regulojmë. Aty ku e ndjen vetën komot për me në ekzekutiv, për me dhonë kontributin, me bo reforma të rëndësishme, aty qëka. Nëse nuk është jaftë, ma mirë, letërinat pozicionin ku ka qenë, letë afronë pozicionin tjetër kujtë, për dhënë shemull konkret, jo vetëm për rimarje të pozicioneve, edhe ne stagnojmë me proceset reformative mbrenda shtetit. Sefer, rikonstruim, kjo është thjesht vetëm kozmetik, apo do të fillojnë të funksionojnë, a mundemi të themi ndonjëherë që Maqedonia është tu duke hapëruar drejt një funksionimi si shtet europian. Fillimisht ne brenda për brenda të ndjejmë funksionimin se jemi shtet europian dhe që të jemi komod pastaj atje ku shkojmë. Për fatin e keq të një kaste politike, po, do të vi ajo dit, tash nuk e di sa do të shkojë, por unë besoj se do të ketë reforma serioze, reforma, kur themi reforma, fjala reformë do me thënë të përmisosh diçka, të ndreqësh diçka, diçka që nuk funksionon mirë, të adaptosh ose ta bidërtosh për të regullu. Për shembul, po flitet të shpesh... Unë kam dyshim shumë të matë në sinceritetin politik. Për shembul, reforma, pse do duhet 26 ministri të jenë? Absolutisht, pse do duhen gjitha të këshiltar të ketë për shembul kryeministri Zaev, që po përsëritet me një qeverisit kaluar. Aty edhe doja të dalë. Unë kam dyshimet të thella në sinceritetin politik të në sinceritetin e partive politike të këne. Dhe për fatin ton të keq ne ende kemi parti politike të cilët janë të kapur nga individ dhe klient të partis dhe natyrisht që rezultati i politikave të cilët do t'i prodhojnë ato janë të këtila si që kemi pasur dëri tani. Dhe pajtojmë plëtsisht me profesorin si që thënë ka një numër i caktuar i personave, për shembull, ajde që BDI-a si parti politike themi se ka mandate, 17 vite fiton zgjedhjet, a më ka disa sende që duhet pak ketë një rëzillëk edhe të ketë një kuptim ma të hapur kundrejt, nuk mund të mbash personat e njëtë 17 vite në pozicionet udhëheqëse. Thënë, t'jesh edhe gjeniu më i madh përgjithësit nëse ke përgjithësit në një institucion shkatrojnë individualisht në bashkë përgjithësit edhe të theqish
pun cilët drejt për drejt kanë prekin jetët e qytetarëve dhe njerëzve real, nuk është diçka imaginare. Në thëmë, vendimet edhe punën edhe politikën që e bëjnë ato prekin të kjeta ime, të perspektiva ime, të këshëndeti ime, të këmirqenja ime. Dhe prandaj mendoj që ato kanë filluar një proces të krijimit të BDI-së 20 viteve të arshme, por me duke që me metodat e vjetra dhe me formën e organizimit vjetër politik si që kam pasur. Dhe nga ona tjetër, duhet them që edhe LSDM-ja ka probleme identitare të brendshme, ka probleme identitare të brendshme, edhe unë shoh ende një pavendosshmëri të qartë rreth konceptit të qytetarisë, jo të etnisë. Se në ajo një pjesë e udhëheqësisë LSDM-s beson, duat besoj se beson, por kemi problem me një pjesë tjetër të LSDM-s që ende nuk është e gatshme për ta promovuar konceptin qytetar. Që unë besoj se është i duhuri dhe i vetmi i mundshëm për Maqedoninë si shtet multietnik. Dhe për në fund ti muabeti pasaj t'jale edhe zotëni Ilirit fjalin, edhe opozita shqiptare ka nevojë serioze për unifikim. Jo vetëm unifikim, për politikbërje, për qasje ndaj politikës. Për koncept. Për koncept politik. Sepse 17 vjetë mban në pozitë BDI. To duhet të rikthejnë edhe të shohin se ne jemi të bëjë diçka gabim. Dhe thënë, 17 vite përsërisim të njëtën politik, njëtën opozit dhe prapë ngelimi në opozit. Ka diçka, më thënë, duhet bëjë një analisë më të mirë, më të shëndosh dhe të shohin se pse. Sepse vetëm jam fatkeqësi, ose fatmirësisht, edhe fatmirësisht në demokraci, i vetëmi mjetë që mund të përmisoj një qeveri është opozita. Dhe qeveria është refleksioni opozitës, faktikisht. Urdrani, ishin duke diskutuar për rikonstruimin. Po, pikrisht e paralemrimi i rikonstruimit e Shumerat. Fatkeqësisht, zoti Zaev, jo që pati dilemë, kur dhani deklarat, po në gjuhën e jargonit apo argo, thua trilemë. Paralajmëroj zgjedhjet parakoshme, paralajmëroj dorëzim të mandatit, dhe në fund pranoj vetëm rikonstruimin, të paralajmëruar poshtu. E të shi, pse ndodhen kjo kështu me zëtin Zaev? Po qëse Maqedonia në udhëtsinë më përparme ishe shteti kapur, zëti Zaev mbeti kryeministri i kapur për shkak të raportit forcave në parlament. Dhe ai s'kishe hapsir manovrimi për të bë veprime drastike dhe radikale si pas mendimit tim. Nuk e dija ka dasht, por supozoj se ka dasht, por edhe të kish dasht, nuk do të kish mundësi të bëje, ashtu si s'ka mundësi edhe tani të bëje gjërat e këtiva. Dhe, kjo është një kënd apo një aspekt i problemit të rikonstruimit apo të rikonstruimeve të ardhshme. Aspekti tjetër është problemi i klientelizmit tek partit politike qoftë Maqedonase mas shumë të shqiptare. Gjdo individ udheqës politik në një parti politik, jo vetëm në BDI, dhe vetëm është bëhë këshu përdiqëmëri, por edhe të gjitha partit dheri tash që kanë qenë pjesë, përvec se në fillim, që kanë qenë pjesë të pushtetit, gjithni janë kërcnu nga individ cilit kanë rrah gjoks, jo unë japë koncept dhe unë japë dje, por unë kam basmeje tërë katundi. Unë e dalë në katundi, thëmë, nesër votat, s'kenit i mirën e dhe ju s'kenit. Po përse nuk i jep ajë votat partijës, përkatë se ajë nuk të regonë, sepse ajë nuk është dërlidh me konceptit, ajë është dërlidh me interesit. Pra ndaj qëhet edhe klientelizm në votë. Këto punë mund të ndryshoj edhe me ndryshimi i modelit zjedhorë, zotë Luma, ato ndoshta edhe mund të atipalit. Jo, tashi, pikrisht, individ, nuk mund t'i largohi individ këtil, sepse ata kanë atë fuqi. Sepse ende ne si shqiptarë në Maqedoninë e Veriut funksionojme ende në bastë të këtyne raporteve. Nuk
Nuk mundemi ne të vlerësojmë ka dalë dikush një kandidat për kryetar apo për deputet flet në televizion, shkruan një tekst, edhe ne themi si Angela Merkel kur e rrëzoi atë pararsin e atij me një tekst në Die Welt. Edhe tër Gjermania u çutha pas kemi ne një lider tjetër. Këtu teren nuk është kjo. Edhe gjatë kohë nuk do të ketë. Prandaj janë këto gjëra dhe prandaj kemi ngecje në funksionim të institucionit cilin e udhëq individi i cili nuk ka merita, nuk është meritor. Shumë sakt. Prandaj, por edhe lideri s'ka çka të bëjë se e largoj atë, shkuan 4-5.000 antar iki. Se ata nuk janë lidhë për koncept, se në fakt edhe s'kan koncept, duhet ne jemi shumë të real. Partit tona politike s'kan koncepte politike. Nuk dina janë e djatha, janë e majta, janë liberala, janë socialdemokrata, janë komunista, po qka janë? Adi, letë jetë edhe komunista, ma duhet deklarohet se unë jam komunist, unë duhet këtë sistem ta, nuk është në pluralizm edhe ajo lejo. Prandaj ne kemi këto probleme, a kushdo që tjetë, jo Zaeri, kushdo që tjetë, edhe shqiptar me qenë premier, do t'i ketë kandidat për premier, do t'i ketë gjithë problemet e njëta. Prandaj, s'kemi kualitet, por këtu, tashi, përsëri, fatkeqësisht, struktura, tashi të them, Macedonase, në rastin konkret është LSDM-ja, ata nalë poshtë kanë persona që, më falni, që edhe tek ne ka, janë disa që janë meritor edhe faqe bardhë me ata mund t'jesh në çdo ministri. Nuk duhet edhe ata ta... Tash nuk duhet të diferencojmë njerëzit me emra, po ka, por janë shumë të pakt. Macedonasit kanë ma shumë dhe prandaj edhe amortizojnë këtë problem tonin. Dhe ne zakonisht gjithni jemi pjesë që s'kemi ide kur do të diskutoj edhe një antari qeverisë shqiptar, dalemi një koncept, ta rëzoje konceptin e palës qeter, sepse kjo din se aj koncept, aj cilin koncept politik, cilin pala tjetër e prezenton, nuk është ashtu si që duhet tjetë, por kjo është kështu. Ata, në fakt, ose ata që din nuk e bëjnë këtë pun të zanë pozicionet, mos të keq kuptohen nga pala tjetër, ose edhe se kanë atasi. Kjo është e. Ajo, a do të funksionoj merit sistemi? A jeni optimist, zote Luma? E tashë, jo, do funksionoj. Unë shoh tashë, kemi ne tri, kemi ja edhe në qeverinë aktuale, pala pjesë e qeverisë që janë, apo edhe nga opozita që dalin, kritikojnë ka individ cilët ka mundësi të jenë, për shembul, unë në fillim kam pas, se dhe dalë tash nga tema, në fillimish kam qenë krejt të gjitha partit politike shqiptare të jenë pjesë e qeverisë. Fillimisht për këtë jam angazhu. Do shta keni ju ata që më kanë dhekë televizion, e kam thënë për shkak të këti raportit që ekziston në parlament dhe është shumë i ngusht. Dhe gjithni mund ndodhin befasira me largimin e njënës pala po palës tjetër, si që edhe ndodhin ato gjëra. Dhe ta man puna mos, atere ne edhe nuk do të mund të funksionojmë si antar Unionit Europian, po që se nuk bëjmë përpjekje që të marim dalë nga dalë, janë do para lajmërime që dikush do vje nga jashtë, që ka studiu këtu, që unë paka shumë, jo, njof në atë aspekt, unë personisht nuk kam vërejtje në aftësit profesionale dhe meritore të ati, si intelektuale dhe si profesionist, që në asnjë aspekt nuk është meritor si partijak, bje fjala. Por, kjo nuk do tjetë, kusht kryesor për të vu njerës taf në institucionet për të uveq. Kjo është një. Vetëm një qka. Përmendët tashi, a do të funksionojmë si shtet Europian. Shifni, Romania zdi prej kur është. Që institucionet të ketë atë mekanizmin e vetë pastrimit. Problemet matë mëdhaja të korupcionit, kriminalitetit edhe këshu me rath, qoftë Romanisë edhe Bulgarisë janë bëtë të qenë antarë të Unionet Europian. Kështu që kultura politike me gjitha ta është avansuar në Macedoni, ndashtë të shqiptarë, ndashtë të shqiptarë doshta do të duhet edhe ma shumë, por është avansuar, duhet ne të pajtome me këtë, edhe ne do funksionojmë gjithse si pjese barabarte Unionit
europian edhe të japim kontributin ton, ashtu si që ja ishin këto manovrat në Krivolak që tregojnë aftësit, kapacitetet edhe në aspektin e mbrojtjes si pjesë e NATO-s. Kështu që nga ky kanë vështrim nuk duhet jemi inferior, nuk duhet të vuajmë nga ai kompleksi inferioritetit, por gjithni duhet bëjmë klasifikimin ku në vendin e caktuar të vëm person caktuar me cilin ne do të mburim edhe të ecim përpara. Kjo është kjo. Do të shohim se çka do të ndodhë, unë do doja të flisnim më tepër pak për rikonstruimin, por kam planifikuar t'ju pyes edhe për regjistrimin sepse tani filloi edhe një pilot projekt si provues, le të themi prov për regjistrimin e popullatës dhe tani ja, po e vazhdoj me ju, zoti Luma, pastaj me dy bashkëbisedosit e tjerë. A mund të kemi regjistrim apolitik, pa ndikime politike dhe e dyta, pse gjithmonë këtu te ne një proces që llogaritet si me përqindje më të madhe si proces statistikor gjithmonë po dramatizohet dhe asë si të realizohet. Ku qëndron problemi? Tani a premton ky ligj i ri një proces të regjistrimit të rregullt? Do nisim një herë prej momentit anulimit të regjistrimit. Do të filloj një proces dhe u ndërpre. Dhe u shëndrua në lan të specialis. Edhe më duket se është në procedurë. Është në procedurë. Është në procedurë. Edhe ende nuk dim çka ishte arsyeja që ndodhi kjo. Domethënë, kudo në botë një procedurë që fillohet nuk mund të pa arsyetim të ndërpritet. Vetëm luftrat, katastrofat të mëdha ekologjike, natyrore, kështu me radhë, këto janë gjërat që mund ta pengojnë nismën e një procesi politik. Në rastin konkret, jo politik, po statistikor. A mund të bëhet regjistrim apolitik? Regjistrimi jo proces statistikor, por në vete si koncept statistikor shërben në ekonomi, në zhvillim, në arsim, shëndetësi, në ato aspektet e zhvillimore, tashi termet është një proces shumë i rëndësishëm që zakonisht duhet të jetë apolitik. Krye këput profesional dhe statistikor. Por shoqërit në tranzicion, shoqërit që dalin nga krizat ndryshme dhe konflikte të ndryshme ndërnacionale, ndërfetare, pa disa raste edhe ekonomike kështu me radhë, ka konflikte edhe për politike të ndryshme, ata sado që të jenë në aspektin deklarativ se do jenë apolitik, nuk mund të jenë apolitik. Dhe përsëri kemi propozimet që janë bërë është në komision në ligji? Në ligji, po, ku parashihet tashi formojnë atje kapituj fetar, pa kapituj, ko e di, tash rezident, jo rezident, filani nuk është në shpi, kush do të deklaroje se ku është, ka dikush që ka mbi 18 vjetë, apo se ishte pranohet deklarate ati, dikuj tjetër nuk pranohet, po aji që duhet t'jape nuk është ati, edhe përsërit dalin, para se të pikërish në pilot projektin e që zgjati, se di sa do zgjati, e ashtu, paralemëron se dhe kese vështërsi. Këtu tashti mandej nga vetë personat që janë në kreun e entit statistikor kanë hëreti edhe në përfaqësimin adekuat të tjerëve, pra edhe të vetë shqiptarve në ato komisione, ku do shihet ingerencat e kryetarit, nën kryetarit, sa do të ketë qasje ky që është nga ta ti, apo vetëm ky do biseduje dhe a i zdo dje që ka ndodhen atje, apo nuk do të ketë aftësi, po që se emrohet këshu si bëjmë... A është më mirë që në këtë pilot projekte detektohen probleme, të alarmohen probleme që të njëjta të evitohen, që më pas të kemi një proces statistikor të regull, mendoni që është mirë kjo? është mirë kjo të alarmohet, po edhe këto nuk di sa kemi na përfaqësues në këto strukturat që tonë këdale, ne jemi një populat që dikush lajmëroj zdi sa 400-500.000 që mu nuk edhe mu më kapim një shumë është, po sido që tjetë nuk di, nuk kam informat, pra ndë edhe duhet bëhet registrimit, dim ne sa shqiptar janë rezident,
ditën e regjistrimit janë këtu, sa janë jashtë, ato që janë jashtë mbi një vjet, sa janë deri një vjet, sa janë ata që shkojnë e vinë e kështu me radhë, e kështu me radhë. Kështu që po sidoqet jetë, mbi regjistrim, regjistrimi duhet të fillojë edhe ka të drejtë VMR-ja në këtë drejtim që po trumbeton se do bojkoton regjistrimin sepse nuk është sipas VMR-s gjithmonë në bazë të standardeve të Eurostatit dhe imagjinoni për të dështuar një regjistrim duhet 100.000 njerëz të mos regjistrohen. Unë do jem pak i vrasht në këtë aspekt, unë nuk mendoj se aq budallën janë ata që ta bëjnë një gjë të tillë, se kjo është një proces që këtu politika duhet megjithatë të jetë. Politika do e bëjë ligjin. Në momentin kur do aprovohet ligji dhe me këtë ligj do ecet drejt regjistrimit, nuk ka ma opozit dale thire në bojkot, mos t'i pranoje se janë edhe ndëshkohen. Të pak të deklarimet e fundit nga në VMR-s janë të këtila, zotë Luma. Inshallah nuk do të realizoje, po është ma, është një avantur, është një avantur e rand politike nga në e VMR-s, po që se e banë, se atere do ndëshkohet shumë ashpër edhe nga vetë. Nuk ka dhënë verzion, sepse sim pas VMR-s profi, nuk i është dhënë hapsirë nga në e shumicës parlamentare që tjetë pjesë e përgaditjes së ligjit, simbas si që thotë VMR-ja me standardet e Eurostatit. Unë pajtojmë ata që ta zoti Ilir, ne nuk edhim ato trupat punus vendin, zavenca kush janë ato komisionet cilat a do të pyten apo do të pyten veç i fari e i dytis pyten krejt këto, mendoj që subjekteve politike ju bjen përhise, përmvarësish pozit, ato që janë pjesë e qeveris, të pakten kësa i radhe të regjistrimit, të kënë do një koordinim përbashkët. Pozit, opozitëse, kjo është është jendishme, edhe para disa kohë këtë që e potencoj, zotë i lirë, regjistrimi është dashë me përfundu, po pëse nuk përfundoj, ta është do të regoje epilogu gjithësor. Sefer? Qemi sinqert, nuk e kam ledzu në plëtsisht ligjim, por mund të flasë në aspekt konceptit edhe asaj që mendoj unë nga buron nervozizmi partijës opozitare Maqedonisë. E para e punës, shkaku pse politizohet çështja e statistikave në Maqedoni është për shkak se një numër i madh i drejtave në aspektin si e shohim ne, në aspektin e shqiptarëve, një numër i madh i drejtave tona lidhen drejt për drejt me përqindje, me 20% e famshëm i cili është i vendosur edhe në kushtetutë. Mirë po, ajo që është brengosëse nga ana tjetër, dhe ndoshta që ka qenë arsye pse edhe regjistrimi para praku ndërpre, është me zvoglimin e numrit të popullatës në Maqedoni. E para e punës ne duhet të pranojmë realitetin ashtu si ç'është në vendin tonë. Ne nuk ka dyshim që një pjesë e madhe e popullatës tonë është mërgjimtare dhe jeton në Maqedoni. Bile ajo është pjesa më produktive e qytetarve tonë, do të thoja unë, dhe ne nuk kemi pse të ikim edhe të fshihemi atyre. Por duhet të pranojmë realitetin ashtu si ç'është, përmes një operacioni statistikor, pa ndërhyrje politike për të politizuar, për të manipuluar në këtë rast, se friga është tek manipulimi i shifrave, për tregu se dikush është më i madh ose dikush është më i vogël, dhe krijohet nxjerrjet ajo pasqyra, sepse pjesa më e madhe e politikave bazohen ose orientohen në bazë të statistikave. Dhe prej aty buren një politika reale, se politika qëjtoresh edhe politika me qëllume mund bëni sa doni edhe si kemi bërë dheri tash. Por në qëfë se realisht merni të pregadit një ndërhyrje qoftë me instrumentet ndryshme drejt për drejt në problematikat ndryshme, ju pa tjetër duhet keni analiza për ku niseni. Piknisja shpesher janë, jo shpesher, për shumë her janë të dhëna statistikore cilet vine dhe për mes regjistrimi. Dhe për ta përmbyllur, do me tha. Ne jemi sa jemi, jemi aq jemi. Një numër i madh, ne kemi një egzot. Egzodus të trive, sidomos, në vendet drejt Evropës, por kjo nuk ndodhë vetëm ndër shqiptarët apo vetëm ndër Maqedonesit. Kemi rënjët natalitetit dhe kjo nuk ndodhë vetëm
tek Maqedonasit, por ndodhet edhe tek shqiptarët, dhe ne duhet ta kuptojmë se ne kjo tokë është destinuar që këto etnitete që jetojnë këtu të jetojnë dhe mos kemi frikë se do të bëhet, ne nga rasti i shumicës do të kthehemi në pakicë ose dikush nga pakica do të bëhet shumicë, sepse frikë nga të qenit i vogël ka vetëm ai që i ka shkelur të voglit kur ka qeni madh. Dhe realiteti i Maqedonisë është se ne si shqiptar jemi shumicë në gjysmën e Maqedonisë. Sa ky pilot projekt do të ndihmon në tejkalimin e disa dyshimeve, le të themi, mangësive që mund të shfaqen kur do të ndodhi, se është thënë që 2020 do të ketë regjistrim popullatës dhe nga ajo pikë s'ka kthim prapa. Unë uroj që thash nuk e kam studiuar në thellësi, flas vetëm si koncept dhe prej asaj që kam ndjekur edhe në rjetet, ideja tani është që testohet, këtë realisht e bëjnë testimin në teren, e bëjnë implementuesit prej entit për statistikë, të cilët duhet t'i detektojnë dhe t'i eliminojnë problemet eventuale që do të paraqiten gjatë këti pilotimi, dhe pastaj do të bëjnë trajnimin e regjistruesve për vitin 2020. Nëse gjithçka shkon në rregull dhe pa ndërhyrje politike, unë nuk shoh ndonjë problematik. Sepse thash në fund të fundit, ne dihet se një numër i madh i qytetarëve tonë jetojnë jashtë, mirëpo pasuritë e tyre janë këtu, janë prezente, ekzistojnë dhe ndoshta janë pjesa me kontributin më të madh kundrejt këtij shteti, janë gurbeqarët të cilët edhe mbushin deficitin devizor të cilin e ka Maqedonia si mungese eksportit. Ku mund të kemi probleme, profi, në procesin e regjistrimit si pas jush? Ku mund të haset problem, për shembull? Problem mund të haset nga kënë vështrimi, them që problemet mund të haset me ata që nuk janë për jashtë. Mund jenë deri te faktikisht manipulimi, faktikisht. Rasti, ne shumicën, si kur që e potencioj kolegu, e kemi jashtë. Tek këtu do të tentohet diçka që pak shpesoj që mund dalim me ndonjë proces pozitiv prej regjistrimit të popullatës, me që një pjesa dërmuese e shqiptarve janë jashtë. Ne realisht të flasim, vetë shënërisht, brenda këtë një dy vite kemi shpëngullje. Ishte edhe një propozim, se di, diri në fund se kam tjek edhe unë atë, që i mos përmendet nacionaliteti për këtë si janë. Tash ndryshua, jo, u fut pashë, u fut si... Dhe ligje ende nuk është miratu këshu që do ketë... Nuk është decidë ende. Po, nuk është ende, do ketë mundësi për ndërhyrje ndryshme ligjore dhe kjo nuk e arsyeton atë që u qytë pak me eret budalalëkun e vëmërojës për bojkotu një proces statistiko. A besonin ato prononcimet e vëmëro dhe pëmones që thotë se do e bojkotojnë? Nervozizmin atyre mund të kuptoj vetëm duke e kuptuar se buron prej ati manipulimi që ka dash të bëjnë në 2011. Dhe do me thënë që ajo ka diçka se shqetsohet atë shumë prej këti procesi. Do me thënë numrat nuk i kanë... Edhe për këtyne ka ndalje që shumë. Numrat nuk i kanë si që do të kishin dashur ato t'i kemë. Por si do që t'jenë, dhe me thënë, ne duhet kemi pasqyrën e qartë këtu, dhe me thënë, pasqyrën e qytetarve të cilët jetojnë këtu, dhe të kryojmë politika si mbas asaj. Do shtë do t'jetë mirë që bëhet edhe një sensibilizim, sepse do t'ketë një mundësi që qytetarët të cilët jetojnë jashtë në mënyrë elektronike të regjistrohen. Tash është edhe përgjegjësia... Ka avancuar sigurisht teknikave teknologjia, po? Jo, është edhe përgjegjësia dhe e vetë qytetarve që ta kryen obligimin e vetë qytetarë. Sepse ne po argëjmë për shembull një sa ishë ndikundit tek 20 milionë, mëse them shumën, po një shumë të konsiderushme të mjetëve për votën e diasporës, ndërsa diaspora një pjesë e vogël vetëm del dhe voton. Jeni optimist se kjo do të
do të ketë ndonjë epilog pozitiv, do të kemi një është obligimi i gjithë, është obligimi edhe i qeverisë, por edhe i gjithë segmenteve të tjera shoqërore ta ngrisim sensibilitetin e qytetarëve, sidomos atyre jashtë. Unë jam optimist, jam optimist që do të përmbyllet me sukses. Është turpi botës, në mes të Evropës ne jemi të mund mos përmbyllesh një proces, një operacion statistikor. Sepse këtu është bë... Ne nuk duhet kemi frikë nga, do me thënë, ne duhet ta kuptojmë që nuk duhet kemi frikë nga e vërteta. Nuk shtohemi edhe nuk paksohemi me Zotë. Do thënë, ato që jemi, jemi. Sa jemi, që ato jemi. Kupton edhe sa janë ato, aq janë. Dilemat, duhet... pa dyshim rinjallën, debatet rinjallën, sepse absolutely, sigurisht që diçka kur nuk shkon... Pilot projekti a do nxjerrë diçka më parë. Që ditët e parë, ditën e parë, në fund të ditës së parë, veç u evidentuan disa vështërsi në lidhje me mundësitë kush kanë dhe ta prezentojë si atë që fola unë në fillim. Kishte një dilemë me prindet dhe fëmijët. E ashtu, me prindet, domethënë ato do të evidentohen edhe me siguri, mandej do si evidente si çështje që pengojnë procesin e rregullt të regjistrimit, mund edhe të largohen nga koncepti i regjistrimit, diçka të shtohet që do ta lehtësojë apo ja mundësitë për të hyrë dikush e ka lënë di dera e mbyllur, nuk çelën, dikush tjetër me qëllim nuk del, nuk komunikon. Janë gjëra që deri atëherë duhet edhe të ketë një propagand të kapshme për opinionin në Maqedonisht Shqip dhe si që bëhat propaganda edhe për daljet në zgjedhjet lira e drejta e votës e kështu me radhë. Nga të donat nga enti statistikave thuhet se nuk kanë hasur në ndonjë pengesë sa i përket interesimit apo përgjigjes pozitive nga ana e qytetarëve për jo, ajo ishte në rregull, po ishte problemi në lidhje me disa përcjellje të informatave që unë në mënyrë si përfaqësore në esencë edhe nuk di si qëndron ajo, po sidoqoftë, domethënë si mirë është kujtu të bëhet një ata nga Afrika që mos dështoi regjistrimi, do bëjnë pilot projekt që ta shohin edhe ti eliminojnë mangësitë. Kujtoj se në këtë drejtim edhe unë jam optimist se do të eliminohen këto. Të shpresojmë. Jo, vetëm një dilemë që ishte që u paraqit ishte për atë se këto që janë në moshën 18 vjeçare nuk do të mund të regjistrohen faktikisht, të vetë regjistrohen, duhet të regjistrohen prindi dhe ishte pyetja për shkak ka dhe do të ketë dhe unë shpresoj që do të qartësohen këto dilema në të ardhmen dhe është e natyrshme të ketë. Dilema është në qoftë se prindi nuk është prezent në Maqedoni, kush ka të drejtë pasaj të regjistrojë fëmijën. Kush e ka drejtën e autorizimit e kështu me radhë. Ekziston këto dilema dhe besoj se edhe do të ketë edhe dilema të tjera të cilët do të paraqiten, por janë nëse nuk do të ketë ndërhyrje politike për të manipuluar shifrat, unë nuk besoj që është ndaj pyta, nuk kemi regjistrim apolitik pa ndikime politike kësaj rrade. Me që beta epilogu i përparshëm nuk është procesuende, ka këtu tentativa për nuk ban bash që t'jemi shumë shprezdhënës për shkak se edhe ata që e potencoj Merita, edhe opozita këtu nuk do në taluj rolin konstruktiv për një regjistrim të mirë thelt. Me gjitha të e kaluara duhet në mësoj se si duhet cilëmi në të ardhmen, po jo të mbesim penki se kaluarës dhe mos ta... Nëse kemi kohë edhe diçka, vitet 90-ta, në të kur ishe ma aktiv në politikë, ecnim në për Evropë, edhe kemi qelë dyërt edhe të NATO-s atërë, edhe zikujt, në Briseli, shumë rrallë, edhe e kemi qelë edhe problematikën e regjistrimit. Konstatimi këshu antrenus, që thonë, mes neshë, i personaliteteve, kanë thamë një gjahë që është kudo në Evropë është regullë. Pa marë parasysh, është antarë unionit demokratik, nuk është demokratik, ati ku ka nacionalitetet ndryshme, shteti që është dominant me nacionalin, gjithë një manipulon cifrën e vete edhe të palës tjetër, pre 10-20%. Shfu që këto gjona janë bë edhe në shtetet e zhvilluara, me sigurit deri tash janë bë edhe në Maqedoni, po ishala
nuk do tjeta e 10% për letë jetë 5%. Ai manipulim. Unë realitetit nuk i frigohem, sepse realiteti është ai që është. Dhe me thënë, ne kemi gjysmën e Maqedonisë, cila është me shumicë, ose menagjohet pothuaj se plotësisht nga shqiptarët. Dhe atë, ne mund t'jemi edhe 35%, mund t'jemi edhe 15% atë realitet. Nuk mund të ndryshojë askush realitetin faktik. Do të sojmë, jemi thirë. Edhe aspektin... 35% dhe në 20% jemi thirë, vazhdimisht, gjithmonë. Po, edhe thiremi më tepër se sa jemi, unë nuk është pak kjo, ne duhet të kuptem se sa jemi realisht. Edhe 30% me dalë. Nuk ka pse t'i frigohemi të vërtetës. Është mirë. A jemi 30, a jemi 20, a jemi 25? Ja, 20, po ta garantoj që si jemi, po dhejmë. Shembul e them, po tash nuk e dim sa jemi, por që ato që jemi, që ato dhemi se jemi. Veç të shqiptarët, kjo 20% që nuk është lëviz. Të ketë popu i tjerë në Balkan lëviz, veç të ne nuk lëviz 20. 20 që presë është kryo, presë transicion. 25.7 jemi në të fundë. Edhe lëvizjet janë mendoj që po. Po është ndoshta një temë komplet tjetër për diskutim. Po, sepse edhe koha nuk na premton, jemi gati në minutën e fundit të këtij debati. Unë ju falenderoj për praninë tuaj sonte. Dhe shpresoj se do të takohemi prapë, do të flasim edhe për regjistrimin sepse ka kohë kur do realizohet, por edhe për shumë çështje të tjera të cilat e tangojnë opinionin dhe janë në interes të qytetarëve. Ju falenderoj për edhe një herë. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Pas përmbylljes së argumentit, ju lënë shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës. Mirupafshim.